Aksidentet e ndodhura gjatë ditëve të fundit nuk janë për shkak të cilësisë së dobut dhe mungesës së sinjalistikës. Ministri i Transporteve Edmonda Gjinasto nuk ka marrë përsipër asnjë përgjegjësi për shkaqet e disa prej tragjedive rrugore që kanë ndodhur ditët e fundit. Madje është prehur se rrugët më të mira dhe me më shumë standarde i nxisin shoferët që të ecin më shpejt. Topin këtë herë ministri Gjinasto ja ka hedhur policisë së qarkullimit rrugor, duke thënë se duhet të ketë më shumë kontrolle dhe patrullime. Përmirësimi i standardit të rrugëve mund të motivojë njerëzit të ecin më shpejt. Është pa diskutim çështje e standardit të rrugës, të investimeve që bëhen të, po jo vetëm. Është gjithashtu një çështje e policimit të rrugëve dhe besoj se ka nevojë për forcimin e policimit të rrugëve. Gjinasto tha se 70% e aksidenteve kanë ndodhur për shkak të faktorit njerëzor. Për këtë ai do të kërkojë që të rishikohet plani sigurisë rrugore dhe të forcohen rregullat për edukimin e shoferëve. Është momenti që të forcohet elementi i edukimit, trajnimit të njerëzve që përdoruesve të rrugës, si të drejtuesve të automjeteve, ashtu dhe të këmbësorëve, por dhe besoj i policimit, forcimi i elementit policimit të rrugëve të vendit. Këtë deklarat ministri i Transporteve e ka bërë gjatë inspektimit të 5 urave që përndërtohen në aksin Kokës-Morin. Gjinasto tha se pritet alokimi fondeve dhe për pjesën tjetër të rrugës në mënyrë që ky segment të mbyllet brenda vitit.